O Shoku, si ka lut? A jeni mirë? Çfarë thua? Përshëndetje. Bashko, përshëndetje. Tash përshëndetje. O Shoku, si ka lut? A jeni mirë? Çfarë thua? Mirë punët. Keni ecë? Keni fillu? Po, kemi një sfund. Bravo. Do ne kjo është gjithë rrjedhja apo do bëni edhe depozitën e Zallherrit? Edhe stacionin duhet, a? Po stacioni, pra, pushimi i stacionit pompimit është ato pompë re. Bravo. Për të furnizuar depo 400 që do jetë prapë re nga e para. Janë linjat e transmetimit total bashkë me shpëndarjen diku 30 km. 30. Domethënë 30-31 km rrjet. Shtim, depozite dhe stacion e pompimit. Stacion e pompimit cili duhet bën shtesën për të funizuar depo në re, depoja që është komplet e re nga e parë me 400 dhe kub. Bravo. Pas e depoja e sude që është 200 dhe kub. E di, njofë situatës e kemi qenë me uj pusi ka salat. Në çdo takim kjo na ka ardhë si shqetësim. Uj pusi. Tani që shkojmë në rjet, shpëtojmë. Është eliminimi ujit pusi dhe uji pusi mund të përdoret për vatitje. Eksakt. Dhe për pjesën e furnizimit. Që puset le të mbajnë, po të paktën tani makina lahet me uj pusi e misri me uj pusi, ndërkohë që ne marrim. Me këto dhe faza rrisim si cilë. Qoftë furnizimi, qoftë. Si ka lut, çfarë thotë? Përshëndetje. Përshëndetje. Po vllastit kam. Si je mirë? Ai lot, përshëndetje. Përshëndetje. Shoksia. Përshëndetje. Shoqet i rrita për në fund. Takzojmë. Takzojmë. Ju keni vujt më shumë. Se këta vetëm kanë një gjuhë ankesat, po ju keni majtuje, ju keni punu me pusë. Do punojmë shumë shpejt. Sa janë njerëz me pushime, ti hapim gjithë kanalet, po kemi ecë. Kur e majmë me si kemi qenë fillim, që si ishte asë rrugë, asë gjithë, sot faktën jemi vjetë si zotni, nga kam zakte. Ta shi të bëjmë edhe ujë, rritë edhe i qikë vlera pronës, nëse dikush do me shi, do me investu, por në moment që ka ujë, ka rrugë, aqë është. Edhe rrugë pa mundë. Rofshë. Plumë. Po kryetar, si të kam. Falenderoj bja nga zemra, se për ne kanë qenë nëndra 30 vjeçare, me cikë për para, edhe me benin që nga ka nëjtë për zdo halë, edhe halë familjare kemi pas amër, po bua nëndra shumë vjeçare. Mos pacim halë e tur. Zuare barame, se di që kemi fest. Faktën bërësi, shumë. Oh, si të kam. Si jeti. A jenë formë? Mirë. Ka dash zotin mirë. Vlaçko, si e? Je mirë, takzojnë. Si e, gjithë bashkë. Doj që këdurim sa të punojnë të shokët, po përstaj... Mërësi, shumë. Që është edhe pjesa ku jenë. Aktualisht në jenë të këtu, këtu jenë këtu dhe këmua. Kjo është pjesa e depo si po të skutonë që të është 400 që të të re, bashkë me shtimin e stacionet të pompi. Dhe pjesën kërësore nga njëja dhe një njëja që është në punë përshatë që është linja e transmitive kërësore që vjenë në pjesë. Pas ta fillon dhe shpëndarë në kapilare që janë në dy faqet, që është dhe faqet të dytë, që fillon dhe shpëndarë kapilare për gjithë shpinë. Pjesë që shikojmë e të kuqe janë shpëndarë finale që shkonë për banesë, dhe i në vendosën e kasetë. Po gjohë 3 km vendove, po pjesa me madhe që ka vetëm shtrije kapilare. Është kryesoria janë, po janë gati të ndarë. 16 është linë transmitimi dhe transmitimi kryesorën. Dhe vetëm pse se në 120 është transmitimi që vjen nga depoja, por dhe pasaj duke skritur. Tani vetëm një mera kam, për sa kohën baroni? Atë, dy faset e para, se që janë në 15 javë, janë në një relativisht 6 muaj, por themi ti shtrujmë të shpijem në një periud 4 mujorë. Automatikisht duke filluar dhe paralelisht me dy fazat e tjera që është faza e tretë dhe e katërt, se mund të punojmë. Për mua ajo që ishte ideale është nëse mbaron para vitit 30 dhe për vit 3 futen në regjim uji normal dhe ikin nga pusët dhe për herë parë. Pak sforca them se po dhe them se e dalë. Për pasardhje me 100 ca viteve shtet ka sall mund të pish ujë. Mund të pish ujë të pishëm që nuk ka. Po, që s'ka qenë përpara me pusë, më emën kemi qenë në gjithë ato shtëpi me pusë. Problemin e ujit e kanë pasur dhe njëkohësisht kjo është mira pse se kanë dhënë shpërndarje të ujit. Jo vetëm në zonat urbane po vetëm. Dhe ky është një rast më të mirë, duke qenë se infrastruktura shkon, bashkë me infrastrukturën vjen edhe pjesa e rrjetit furnizimit të ujit. Shiko, ka qenë një nga komunitetet më bashkëpunues të Muçit, edhe një nga fshatrat që ka qenë i durum, ka qenë një sandwich me dritasit edhe kampit. Dhe faktikisht njerëzit kanë qenë kaq bashkëpunues, jam i sigurt që do keni as probleme, as për ku kalon rruga, ku kalon avllia. Në një Tiranë është çik më vështirë, nga që vlera e madhe e pronës për 1 metër katror plas çerri, kurse këtu njerëzit janë shumë më mirë kuptues. Edhe mezi e kanë pritë, fakti që gjithë fshati ka dalë për të prit investimin do të thotë që është diçka që e kanë kërku dhe e kanë nevojë. Imagjino sa shtëpi kemi qenë me ujë pusi, me ujë pusi, me ujë pusi. Është shumë kollaj të bësh bërë për ujin, kurse ke prek punë me dorë. Ata kishin Tiranën që ishte 1.25 si teritor, mazallasi i dhanë dumë. Ndërkohë, në vërtet themi Tirana, po Tirana sot është 25 fishi si teritor, 1200 km katror. Kështu që Tirana është dhe Kasava, që është 10 km vjerore nga Shirë Skënderbej, po Tiranë që urtë. Ato duhet me punu një cilësi që punojmë edhe në Tiranën brëndë.
Në qofë se ne kapim vitin e ri me gotën e ujit që vjen nga rrjeti dhe jo nga pusi, kemi bëjë super, super arritje. Super arritje. Super arritje. Super arritje. Vetëm që mërnaku që kam është i rikthejmë pastaj si që janë këto rrugët e qarit e këto. Dhe të rrugë që tani si shpeti të bëmë asfaltimin, dhe të rrugë që në amë të shri për e brinë asfaltimin. A, po shumë, ja. Që mos vëmë ato që bëmë gjithmonë. Bëmë asfaltimin. Pra, njën e keni këtu. Njën litë se theme keni këtu. Po, po. Se dhe për njerëzit është resurse që bëhet asfalti, pastaj çahet nga ujësia, pastaj çahet nga OSHE-ja, pastaj çahet nga interneti. Kështu që çka keni mundësi, të gjitha me një paktën të çahen të reja të mos kemi këtë historinë që lëmë të rrugë. O vlla, si të kam, lumshën durrës, faleminderit. Rrofshi, faleminderit. O shok, ju lumshën durrës, faleminderit. Ova, falem dhe, lumë që ndurët. Ka një paket bazë, një milion, 500 metrë. Pjesa e shkupi që është, pjesa që është paketa bazë për pjesën të pacionet. Dhe një të pacionet dhe pasaj i kinë. Praktikisht dojnë gjithë një gjithë... Kjo është shumë dhejnë në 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 shumë dhejnë. Bëni një rjetin, pas taj bëni një asfaltin. O shok, si ka lutëm, që bëhet, si keni qenë, që thuhet me krateta, falem një. Lali, që bëhet? Ti pas ke punën më të mirë. O, ndra quri ti në bëhet fatromist. Rok, falem një. Po tereni është i butë, nuk është është. Shtufë është shumica, nuk është... Njerë taksirat, këto di që është vapë, me i dhonë gasa, këthe njerëz nga pushimet gjenë shumicën e marume. Lali Rofsh, falenderit shumë. E gëzua Bajramë. Jemi në pjesën e pjesën e investimit të fshatë kasa. Aktualisht përfitojnë rrën 2300-2360 familje, banor me një numër mesatar 550 familje, por me një shtim dhe investim të vashëm për endoj që shkojnë të kërëtën 1350 banor që përfitojnë nga me këtë investim. Është një ndërtuje shumë e mirë midis investimeve të Bashkisë Tiranë dhe ujësiecit, jo vetëm në zonat urbane, po edhe në zonat rurale. Përfshin kryesisht ndërtimin e një depoje të re, sistemin e transmetimit nga e para dhe marrjen fund të një kalvari të gjatë të mungesës ujë. Duke hequr, duke menjanuar ujet e puzës, duke rritur cilësinë e jetesë për njëkohësisht dhe cilësinë e funizimit me ujë për zonën e fjalës. Nuk besoj që ka shumë më të bukur në mëngjes se sa ekskavatorët që po hap një kantier të ri. Edhe për te batutës është një zhurmë e një muzikë që është pritur prej kohësh në Kasall. Kasalla sot ka mbi 2360 banor, siç sa inxhinieri do shkojë 3500, është 10 kilometra via ajrore nga Tirana, po është pjesë e Tiranës së Madhe. Kjo thotë që ka ardhur koha të punohet me ditën cilësi për rrjetin e ujit, siç punohet kudo tjetër në Tiranën urbane. Ne sot po shtrojmë një rrjet rreth 30-31 kilometra, pra me gjithë unazën dhe me gjithë rrjetin kapilar do të shkojë 30-31 kilometra. Shpëtojnë familjet nga ujpusit për 30 vjetësh. Është punuar me ujpusi. Ujpusit vazhdoj të përdohet për të larë makinën dhe për të vaditur tokat, po jo për të pirë dhe jo për përdorimin e brëndshëm dhe për gjithë cikletet që i ka sjell këtij komuniteti. Kështu që vjen mirë që dora investimeve është rritur deri në, le të themi, periferinë më fundore të Bashkisë Tiranës për të orientuar qytetarët. Është Tirana, është Kamza, pastaj është Kasalla dhe Dritasi. Kështu që jemi një bashki tjetër në mes, por prej mënyrës se si është dizenjuar harta e Tiranës së Madhe, do duhet kalojmë Kamzën dhe pastaj të vim prapë me një investim në pjesën tjetër të bashkisë së Tiranës. Kështu që duhet falenderoj Benin edhe gjithë banorët për mirëkuptimin, edhe për durimin 30 vite. Vërtet kemi qenë në 30 vite, ka qenë ish komuna, pastaj u bë ndryshimi ndarjes administrative, pas u rregullua situata në Çekrezën, Morinë, edhe le të themi në zonën që është më afër Tiranës, tani kemi mbritur edhe në zonën fundore. Në Dritas është gjithashtu duke punuar edhe për shkollën e re dhe për shtëpitë e reja, dhe për sa kohë që i paraprim investimeve rrugore, pra me asfaltin dhe me shtresat e çakullit, fillimisht me rrjetet, nuk do bëjmë ato gabime që janë bërë tipikisht sidomos në zonat e ish-komunave ku bëhet rruga pastaj shepej prap për OSHE-n edhe për policiacin. E di që është vapë, e di që është verë. Është shumë e rëndësishme që teksa njerëzit të shkojnë në pushime, ne të vazhdojmë të punojmë, kështu që jo vetëm fundi i verës, po të paktën deri nga viti i ri, ne të kemi përfunduar 100%. E di që një fazë e parë, 16 kilometra, përfundon çik më shpejt, prandaj them fundi i verës, ndërkohë që cepat fundore që kemi për komunitetin, le të ruajmë për dy fazat e tjera, po ajo që do doja bashkë me Benin është që viti i ri
edhe këto komunitet ta gjej me ujë të pishëm. Unë e kuptoj që të rish në internet, të rish nëpër rrjetet sociale, të punosh për portalet e gjobave, është gjëja më e thjeshtë në botë. Rrin ajër të kondicionuar në Tiranë edhe bëj komente për çdo gjë. Po duhet të kujtoj gjithë atyre që e kishin dorë, edhe sot kanë dorë vetëm portalet, se sot s'u jep njerëj votë për të bërë punë, po e kishin dorë si Zallherin, e kishin dorë edhe Tiranën urbane. Atëherë e kishin Tiranën që ishte sipërfaqe 1.25 e kësaj që kemi sot, 42 km katror. Dhe uji ishte një skandal me 4-5 orë në ditë. Sot Tirana është 1200 km katror, vërtet shumica jeton ke pjesa urbane, por Tiranës shuhet dikush edhe në Zallbastar, edhe këtu në Zallher, edhe në Kashar, edhe në Krab, që puna është kolosale. Dhe fakti që kësaj Tiranës madhe sot, me këtë kut të krahasimit, i kemi dhënë shumë më shumë ujë se çka pasur, do të thotë që vetëm po të fokusohemi ke puna, ne mund të shohim dritë në fund tunelit. Qofse rrim dhe merremi me llafe nga ata që s'bën hiç, dhe që investimet i kishin zero presje hiç, si në ujësjellë, si në investimet e Tiranës, do zhytim edhe ne bashkë me ta. Kështu që duhet mbajmë fokus. Në momentin që ne rrim të fokusuar, se është Kënd Lodrash, se është Teatër, se është ujësjellësi, se janë Varrezat, se janë Unazat e Reja Tiranës, se është Astiri, se është Sheshi, se është Pazari, se është Kalaja, ne mbrim deri në fund. Kështu që syt edhe fokusin tek puna. Në momentin që puna mbaron, flet vet. Nuk ka nevojë ne të merremi me gjithë ata që vënë gjoba si sport kombëtar në këto ditë vere. Kështu që ju falenderoj shumë për sakrificën. E di që me kot punë shumica do duhet ishin me pushime, por janë punë që duhet bërë. Edhe për sakoj që janë vonuar 30 vjet, do e vlerësoja shumë qofse rrimte koka dhe kësaj vere, edhe kur banorët të kthehen nga pushimet e tyre, shohim që ka pas progres edhe po ecet përpara. Shumë faleminderit me Kratleta. Rrofsh. Faleminderit gjithëve. Shumë faleminderit.